Informohuni me Zhurma TV, bëni subscribe për më shumë video. Brikena Selmani surprizohet nga motra e Mateos me super dhuratë. Ish-banorja e Bigut, Brikena Selmani është mirëpritur në një atmosferë të ngrohtë familjare nga kunata e saj, e cila e ka surprizuar me buqetë të madhe me lule. Në pamje të shpërndara, Brikena shihet tejet e emocionuar dhe e lumtur, teksa përqafon kunatën e saj në një moment të afërt dhe plot dashuri. Surpriza ka sjellë buzëqeshje dhe emocione të forta për të dyja. Me sa duket, raporti mes tyre po shkon shumë mirë.